Bashkumbasit tanë të cilët jetojnë, punojnë dhe tashmë janë mirë të inkuadruar në shoqërinë gjermane, e sidomos në landin e Bavarisë, duke veçuar këtu Nürnbergun, njën nga qytetet më të lashta të Gjermanisë, janë të vetëdijshëm se fëmijët e tyre në mërgin janë duke shkuar drejt asimilimit. Edhe kjo i shtyri ata që të angazhohen e të punojnë që të shmangen sadopak këtij fenomeni. Për ta parandaluar asimilimin e fëmijëve të tyre, shqiptarët e Nürnbergut para një viti formuan Këshillin e Prindërve të Shkollës Shqipe dhe filluan me realizimin e një projekti, synimi të cilit ishte mësimi dhe ruajtja e gjuhës shqipe, kulturës, traditave, por edhe historisë shqiptare, edhe në mërgim. Edhe kështu, ata me vet iniciativë, me vet financim, e rihapën Shkollën Shqipe, fillimisht në hapësirat e Bashkisë Islame Shqiptare Bashkimi në Nürnberg, për të vazhduar tani në klasat e shkollës Wiesenschule. Tani në mënyrë të suksesshme, 90 nxënës shqiptar në mosha të ndryshme vijojnë procesin mësimor edhe në gjuhën shqipe. Merita për rihapjen dhe funksionimin e kësaj shkolle, e cila është më e madhja në landin e Bavarisë, i takon prindërve dhe mësuesës. Këtë projekte e përkrahën edhe qeveria Republikës së Kosovës dhe ajo e Shqipërisë, të cilat së paku siguruan literaturën e librat për mbarvajtjen e procesit mësimor. Vetëm brenda një viti që kur filloi të funksionoj kjo shkollë, nxënësit që vijojnë mësimin dukshëm kanë mësuar shkrim-leximin në gjuhën shqipe, kanë kultivuar ndjenjën e krenarisë së të qenurisë shqiptar, mësuan poezi, këngë vadhe shqiptare. Tani shikues të nderuar, siç po vëreni, gjendemi në shkollën Wiesenschule këtu në Nürnberg për të mësuar se si po funksionojnë orët në gjuhën shqipe ose së në thënë më saktë shkolla në gjuhën shqipe këtu në Nürnberg. Pra qëndroni me programin tonë, shohim se çfarë krejt do ju sjellim nga Nürnbergu me rastin e manifestimit të një vjetorit të shkollës në gjuhën shqipe. Pra qëndroni me ne. Mësuese, si është fillimisht ajo ndjenjë që tua besojnë, do me thënë, fëmijët që ti mësoni në gjuhë shqipe, shkrim, lexim, dhe si ju ndjenin këtë drejtim, aq më tepër kur kemi të bëjmë, do me thënë, për rihapjen e një shkolle. E dim se para një viti u rihap kjo shkollë, por tashmë është ndryshe në ambient shkollor, në klasë, ashtu si që i takon në çdo nxënësi të mësoj, apo jo? Përshëndetje, mirë se keni ardhur. Po si vjet po festojmë një vjetorin e rihapjes së shkollës shqipe, ku numri i nxënësve është mjaft i konsiderueshëm, 60 nxënës të rregullt, mirëpo nuk është edhe aq i kënaqshëm në bazë të numrit të popullsisë. E tash po e festojmë na një vjetorin e rihapjes edhe festën e pavarësisë së Kosovës, domethënë 17 shkurtit. Gjatë këtij viti kemi kaluar shumë vështirësi, sfida, por prapë edhe kemi disa të arritura. Këtë vit kam hartuar planin orientues, do më thonë që do të shërben mësusit e tërë Bavarisë, në mësim plëtsus, do më thonë në gjuhën shqipe. Pasta jemi të pajisur me ditarin, planin ditor, gjithashtu kemi regulorën e punës dhe i përngjajmë taman një enti, si që, ashtu si që ka hi e shkollës. Tashmë si që përshjet jemi në objektet e shkollës Wiesenschule. Ky besim që me është dhenë është edhe një sfid për mua, është edhe një privilegj po ashtu, pra ti mësoj fëmijët shqiptarë që të komunikojnë me zvetet, të komunikojnë me bashkë moshatarët e vetë në të gjitha trojet shqiptare, pra të dinë të shkruajnë, të lexojnë, po edhe të kuptojnë të lexuarit, të lexojnë ma te për lektyra ose diçka tjetër. Tani na tregu me çfarë literature punoni, me çfarë libra i mësoni, i keni të gjitha ato libra të nevojshme ose thënë më sakt materialin e nevojshëm për të mësuar gjuhën shqipe këtu në këtë shkollë. Dhe si siguroni? Po librat i kemi të mjaftueshme, librat i kemi nga qeveria e Republikës së Kosovës. Librat janë të parapara, pra janë brenda kurrikulës së dy shteteve tona, pra Shqipërisë dhe Kosovës. Janë pak sa të vështira, si them, sepse fëmijët kanë lindur këtu, por mundohem sa të pak t'i thjeshtësoj dhe t'i
t'ju mësoj ato çka I kanë të nevojshme, ata që ti din për popullin e vetë, traditat. Cilën mosh vinë, sa din të flasin Shqip, a ka fëmi që ndoshta edhe nuk din fare të flasin Shqip dhe ja për një vit kanë filluar të mësojnë? Po, fëmijët klasat janë të ndamë si pas niveleve, dy ditë mësimin e javë, dhe më thënë të ejten dhe të premten, janë të ndarë si pas moshave, ku prej klasës e parë deri ka e, ashtu ka e 4, ta është niveli parë, pas taj kemi nivelin 2, 5, dhe 6, 7, pas taj niveli 3, fëmijët me të rritur. Por pak sa kemë borë për jashtime, sepse grupi I fëmijëve më të mëdhej, dhe ata që flasin gjuhën Shqipe në shtëpi, ata kanë ardhë automatikisht në nivelin e tretë. Por disa prind ashtu edhe hezitojnë t'i dërgojnë fëmijet në shkollë, sepse duke thënë se fëmijet tanë flasin Shqip në shtëpi dhe s'kanë nevojë të mësojnë. Se është më ndryshe shkolla, ju lutem? Shkolla është më ndryshe sepse mësohet shkrimi, leximi ndryshe, mësohet gjuha standarde, mësohet në kultura, traditat, këngë të vjetra, vallet. Për shembull, fëmijët e kanë mësuar himnin e flamurit gjë që më parë nuk e kanë ditur ta këndojnë. Tash e këndojnë shumë me lehtësi dhe shumë me dëshirë. Dhe porosia në adresë të atyre që ende s'kan vendosur t'i sjedhin fëmijët. Porosia ime është sa më shumë fëmijë t'i dërgojnë në shkollën shqipe, sepse mos flitja, mos mësimi I gjuhës Shqipe vjen deri të asimilimi shumë më I shpejt, ashtu edhe është duke ndodhë, po sa do pak të shtyhet për një gjeneratë bile. Do me thënë, kjo është edhe vetë fakti se pse është me rëndësi kjo shkollë? Po, rëndësia kësaj shkolla është po pra të shtyhim sa do pak, sepse fëmijët kanë lindur këtu, të shtyhim sa do pak. Asimilimin, që është duke ardhur me hapat shpejt. Mirë dita, unë jam Fitoria, I kam 15 vjet, jam nga Prekazi I Kosovës, pa? Edhe jam që ma shumë që në vjetë të shku në shkollë Shqipe. Deri ku kemë rritë tani me gjuhën Shqipe? Gjitha, di me shkru, me ledzu, me fol, I di krejt. Me recitu, me këndu, po, shqiptash, krejt, po? Po, që ashtu, e kom dit edhe për para, ma mësusja na kam mësu edhe ta shpedina edhe ma mirë, krejt, po kuptu me edhe me nëzonës mirë edhe kështu. E tregom nëse ka shumë fëmijë tjerë të cilët akoma nuk kanë filluar të ndjekin gjuhën shqipe, çka do I kishe thënë? I kisha thonë, nuk ka gjuhë më të mirë sa gjuhën Shqipe, edhe nuk është zarë me mësu, edhe krejt mundi me mësu. Tani, një bukuroshe tjetër do na lexoj diçka në gjuhën Shqipe. Si la ishe ti? Linda. Linda Pringaj, Linda? Pi Maqedonia. Do në lexosh diçka për programin tu? Hajtë shopim se sa ke mësuat. Vendi tem, kur të vdes le të bohem barë, në malet e mija në pranver, në vjesht do të bohem farë. Kur të vdes le të bohem uj, e frym e em afull, në fusha do të bisë si shim. Kur të vdes le të bohem gur, në skajn e vendi tem të qindroj kufi. E tani Linda tregom, a ke ditë për para të lexosh? Po, ama dashti më mirë. Tash më mirë, a? Po. Të shkruash mirë din? Drejt shkrim krejt, ke mësuar? Po. Regull, unë dëshiroj sukses edhe ty, ashtu si gjithë në zëzve tjerë. Unë që me Elvira Luhaj, vim nga komuna e Ferizot, jam 13 veqore dhe jam ma shumë se një vjetë në këtë shkull. Mësojmë gjuhën Shqipe, gramatik, histori, muzik bojna shumë dhe jam e knoqëm që kam marrë pjesë në këtë shkull, në këtë mësim. Dhe për gjitha ta që nuk janë këtë shkull, ju kësha thonë me orë se nuk ka zërë me mësu, gjuhën Shqipe dhe do të me ditë që është gjua ju. Vlezrit, motrat? Po, vlezrit dhe motrat edhe ata janë këtë shkollë, dinë ma mirë edhe ma shumë folëm shqip se gjermanisht bashkë. Ego? Unë jam Mirjeta Januzi, I kam 12 vjetë edhe vi nga Vushtria, edhe marë që ma shumë se një vjetë pjesë në këtë shkollë, edhe na mësojna me ledzu, me shkru, edhe histori shumë,
edhe muzikë bojna shumë, edhe na në shpe për shembul nuk folëm Gjermane shumë, për ma shumë Shqipë, edhe unë jam shumë e knoqëm që marë pjesë këtë shkullë, edhe jam shumë e knoqëm që mësusja e merkohen për me na mësu këtë. E të regom, a ke ditë për para se me njësë shkollë me shkru me ledzu ka që bukur? Kom ditë me shkru, po ju ka që bukur se qëtashtë. Ta shpa ka bime shkrua? Da ka bime i vaj, po ma mirë. Qëli ishe? Unë e Besar Silmoni jam, i kam 14 vjetë edhe vi nga Prekozi. Që sa ko ke fillu gjuhën Shqipëve? Që një vjetë. Që ka krejtë ke mësu dhejtar? Kom mësu me ledzu, me shkru, me recitu, tanat që në vinë. Nuk o ka në zërë, veç këja kom njës tane e kom di që së muj, edhe i kom jep vitit zërë edhe kom muj. Unë jam Lear Tofa, i kam 15 vjetë, që ma shumë sa një vjetë jam të shku këtu në shkollë Shqipë. Kom ditë me fojë Shqipë, po ta është e di më mirë, së banë me haru, të të me fojë shumë Shqipë, koha Shqiptarë, ma mirë me orko. Unë jam Albion Januzi, i kam 14 vjetë dhe vinë nga Voshtreja. Qëta është në vetë ja këna njësë marë që në shkollë Shqipë që oqelë dhe jam shumë i lumë tërë që oqelë kja shkollë që ta është ja këna njësë me mësu shumë mirë për gjuhën Shqipë, ta është për mësu e na me ledzue dhe shumica ta është për denë ma mirë me ledzue me shkruë, me recitu vjersha në ajsen. Mësu e na për historin e Kosovës, Macedonis, Shqipnis, gjithë ka mësu e na këta. Edhe kongë me kënue, gjithë ka, me këcy. Unë jam Edmund Ajdini. I kam 15 vjetë, vanoj këtë në Nürnberg, Gjermani. Kom su me lidzu, me shkru edhe e kom su himnin se kom ditë për pare, ta është pedi ma mirë. E shukët më ka thonë, hajde me pësu, këtë është mirë, e qështë e pësan edhe kujturën e kry, se zba me haru kujturën. Vi nga Prishtina dhe one jam këtë shkollë Shqipe që ne vjetë, one kom su me shkrujt edhe me lidzu, kemi lexu edhe lektyra, mësojmë edhe për historinë shqiptarëve, edhe vallëzojmë edhe këndojmë krejt shqip. Në shtëpi folni shqip? Po, në shtëpinë time folim krejt shqip. I shkon mirë krejt shqiptarët më nis me mësu gjuhën shqipe, që jetojnë diaspor, se është gjuha e atyve, është gjuha jonë, dhe është mirë me ditë. Unë jam Sara Ibishi dhe kam 12 vjetë edhe vinë për Macedoni. Unë jam dashti këtu 1 vjetë edhe unë shumë e duhet të me rezu edhe të shkruaj. Pa shihni sa gju e mirë, sa shi e ka e hje dhe e bukur dhe e lirë si gju përëndje. Thank you.
nxënësve si një shenjë urimi, libraria Koka nga Shkupi u adhuroi ca fletushka në gjuhën shqipe. Knatësi më të madhe nuk kemi kur po i dëgjojmë e shohim fëmijët tan duke lexuar, recituar dhe kënduar në gjuhën tonë të ëmbël, theksojnë prindërit. Mirë, po si prind gjithmonë kam knatësinë që fëmia mi kanë mundësinë me orë në shkollë këtu me mësu gjuhën shqipe. Pe ditës parë kur ja ka filluar gjuha shqipe këtu për fëmi, jam konë aktiv edhe si prind, po dhe si mimbajzi shkollës ashtu, këm pas dëshia dhe më kënë të bu një fa kuptimi shumë për këtë mundësin që thmija, gjdo thmi shqiptar që ta këmë mundësin të në shkullë në Gjermani të kanë një gju të amtare të plësuse. Kanë mësuar të shkruajnë, të ledzojnë? Po, me siguri kanë, ja kanë njësë pe fillimi të imësojnë avetarën pe asë e tërë të Shë jam vësë mërambi e dhe kështu se 5 ditës parë janë të kontributë më janë shumë të interesune për mësu gjuhën shqipe në malë gjuhën në autarë. Do një mesaj për prindërit e tjerë që akoma nuk i kanë dërguar fëmijet në shkollë ose nuk pëndjekin këtë shkollë me mësim plëcues në gjuhën shqipe? Një posi prindë në malë, të është i mundi me thonë gjdo prindë që sa ma mi e gjdo thmine vetë a bjen këtë shkollë edhe mundësien e kam kështu që shtatë në maërët që dyherë njoftë mod gjuhën plëcuse shqipe. Më thonë gjdo thmi ka mundësi edhe mund me ardhë edhe me mësue gjuhën amtare shqipe në maërën të se është me të vërtet edhe mësuse si mësuse është shumë aktive edhe shumë është e që më dhe me si mësu se gjitho herë me të vullnetin e vetë e shumë punën me thmi shumë mirë. Më dhe në vetëm mu i mi thonë gjitho prindër që ka mundësirë mi të putë thmi në shkollë në gjuhën shqipe. Kjo shkollë si shkollë është në Nürnberg, janë gjithse 26 klasë shkollës, në më dhe që janë afer janë 530 nëzins këto që bojnë mësim. Për aty në dhe në mas dite që jemi janë me dhe shqiptarë që marën këtë mësim plotësus këto në shkollën në vizin shkullë. Me rastin e një vjetorit të themelimit të shkollës Shqipe në Nürnberg, këshidhi prindërve organizoi edhe një manifestim kulturor, ku protagonist kryesor ishin fëmijet të cilet para rreth 800 të pranishmëve nga vendet të ndryshme, në mesin e të cilëve kishte edhe personalitetet të rëndësishme nga të gjitha fushat, si veprimtar, pedagog, afarist, madje dhe politikan shqiptar, por edhe të huaj. Ndërko që manifestimin e hapin xhenësi më i vogël i shkollës Shqipe, Blert Ismaili. Jemi të buar të festojmë me modesti, por me plot entuziazëm e vullnet në mirë, një vjetorin e rihapjes së shkollës Shqipe këtu në Nürnberg. Në qytetin e vjetër të Bavarisë, një eveniment sot historik, aq edhe i rëndësishëm për ruajtjen e identitetit tonë kombëtar. Jemi të vërtetshëm se fëmijët tonë këtu në Mergjel janë të shku drejt rrugës së asimilimit. Për të shmangur sot pak këti fenomeni, ne shqiptarët në Nürnberg me rëthin e pon të arsyshme dhe të më dëshme themelimin e një shkolle në gjuhën shqipe. Kështu që para një viti, por mua më këshilën e shkollës që të merët ekskluzivisht me këtë projekt, si shumë të dëmëzdoshëm, aq edhe të rëndësishëm për fëmijët tonë. Po ky projekt do t'ju shërbej fëmijëve shqiptarë që të ruajnë gjuhën tonë të bukur dhe me lërsi me të lashtër në bukur. Me një punë dhe angazhim permanent dhe të palovër, arritëm që mbrenda një kohë të shkurtër të mbledhëm një numër të koncentrueshëm të nxënësve
dhe të reaktivizojnë shkollën shqipe e të fillojnë me procesin në zyru. Në këtë rast, do të i cekin dhe të ju jenë mirë njës edhe përkrasve dhe bashkë kontribuzve si që janë. Lopshi në në nivel të Bavaris, antarëve të bashkësis islamë shqiptare bashkimi në në nivel, Ministrisa Arsimit të Republikës e Kosovës, Ministrisa Diasporës të Republikës e Kosovës, Konzulatës e Shqipëris, Konzulatës e Kosovës këtë në mëni, mësuesës Daci dhe Prof. Selim Hodja. Merita me modë dhe kërqeole ju takon vetë prenderve të nëzëmëve, që e me pritën dhe përkran këtë iniciativë duke gjetër këto dhe bënde që t'i dërgojnë fëmijet e tyre në këtë shkollë, sepse pa përkrajnë e tyre e gjithë iniciativa do të ishte zero. Pra, ju falënderit prit që e përkrani këtë iniciativë të unë dhe tuajnë. Jemi të sigur se në nëzëmësit të cilët po vijunë mësime në këtë shkollë do të kultivojnë ndjenjen e krenarisë që janë shqiptarë, do të kultivojnë ndjenjen e krenarisë se i takojnë botës së qytetëruar të familjes moderne evropiane. Është një vjetor i hapjes së gjuhës shqipe në shkollës së gjuhës shqipe në Nürnberg, si dhe 12 vjetori, pra jemi në prag të 12 vjetorit të shënimit të pavarësisë të Republikës Kosovës. Kur është në pyetje jeta e një individi, me thonë për ditëlindje i bashkë 100 vjetë, është tamam. Po kur është në pyetje shkolla e një kombi, me thonë i bashkë 100 vjetë, nuk është bërë. Kështu që unë dëshiroj më shumë se 100 vjetë për shkollën shqipe në Nürnberg dhe për gjitha shkollat shqipe kudo që e tënë mërbata jonë. Komponenta kryesore e identitetit kombit shqiptar është gjuha shqipe, historia edhe kultura jonë. Pa e mësu gjuhën shqipe, pa e fol gjuhën shqipe, pa e kultivu gjuhën tonë të bukur shqipe, populli jonë nuk do tjetë imbrojtër prej asimilimit. Kështu që është në detyrën e Republikës Kosovës, të institucioneve tona, të qeverisë tonë të Republikës Kosovës, që t'ju dalim në krah, që t'ju mbështesim, që ta organizojmë mësimin e gjuhës shqipe, kudo që jetojnë mërgata jonë, dhe mbi gjitha që të marrim përsipër edhe krejt buxhetin, pra aspektin financiar të organizimit të arsimit në gjuhën shqipe, kudo që jeton populli shqiptar në përvendet e Perëndimit dhe Gjetiut. Prandaj, krejt që na mbetet është që të urojmë që në qeverinë e Kosovës dhe në parlamentin e Kosovës shumë shpejt të vijë një ligj të cilin ne do ta mbështesim, e i cili do t'i ketë dy komponenta shumë të rëndësishme për mërgatën tonë që jetojnë në vendet të ndryshme të botës. E para është që ju të mund të votoni prej këtu ku jetoni, dhe e dyta që shkollimi në gjuhën shqipe të bëhet prej Republikës Kosovës, sa do që t'jetë kostoja financiare e këti aktiviteti. Ne zotërëm, zotërëm për këtë gjë dhe këtë të ndodhë shumë shpejt. Gjama ta një bia, bia, është Kosova, është Shqipria, dhe si zemë qifteria, osa e madhe, është Shqipria, e kam jela për kam zjar, se me zemër jam shqiptar, e kumane t'i tërgora, përra deka, nësja mora, e kumane t'i tërgora,
Të pranishëm në manifestim ishin edhe politikanë gjerman të cilët e përkrahën shkollën Shqipe. Një ndërta është edhe Markus Kynik, kandidat për kryetar të qytetit të Nürnbergut, i cili shprehu gatishmërin për të ndihmuar funksionimin e shkollës Shqipe. A i gjithashtu theksoj rëndësin që fëmijet shqiptar të mësojnë edhe gjuhën Shqipe, të mësojnë për historin e para ardhësve të tyre, të kultivojnë gjuhën e traditet të tyre. A i para të pranishmëve theksoj se si kryetar i ardhshëm i Nürnbergut, çdo person e sheh si qytetar të barabart, pavarësisht prej nga janë. I shprehe kein Albanisch, ju faleminderit shumë për këtë ftesë, u kesova shumë për këtë. Ndërkohë edhe Dieter Poschardt, shkencëtar i pedagogjisë, i cili mjaft mirë njeh popullin shqiptar, sidomos problemet e tyre pas luftës, theksoi se do i përkrah shkolla shqipe dhe projektet për avancimin e nxënësve shqiptar në Gjermani, nga se, siç tha, ai çdo gjuhë është pasuri në vete, edhe se një fëmijë që flet dy apo tri gjuhë, ai do të ndikojë edhe më shumë për vetë shoqërinë kudo që jeton. Është shkolla ime, është shkolla ime. Ende tua se dielli i lartë si gjelli, i fortë si trimi, i bosë si agimi, është shkolla ime, është shkolla ime. Atheu, o athe, me e i dashë së me s'ka, me e nën, me e motën, me e vla, nga s'ka rotën me i shtrejnë të timie, e me e mirin nga s'ko që që ka këdhe. Ma e bukura mëre, si të lashë e mësë të pashë, atje ka më në zotin ate, atje ka më në zonjën më, atje ka më në tim vëllar, ma e bukura mëre, si të lashë e mësë të pashë. Shqipërin e dua se jam, shqipëtar, Kosovën e dua se jam, Kosovar, jetar, jetë koha në shkele, malin djek për me më dhene, gjithmon mali do gjendu për Kosove shqipëri, shqipëri. Të dashur fëmijë, për cilën edhe sot kemi ardhur këtu për ju, ju jeni krenaria e shqiptarëve në diasporë, ju jeni ata që na si Fondacioni Besa punojmë dhe ndihmojmë lapshin, dhe ju jeni ata që na bëni një krenar. Ka ikë koha kur diaspora është vetëm fuqi punëtore, sepse diaspora tash është e angazhuar në politikë, në sport, në kulturë. Ne është në vendimonje edhe në gjitha në mitë tjera në përëndim. Ndjej se jam imami më i lumtur në këto momente, a e dini pse? Përshkak se ju jeni të vezuar, përshkak se këtu flitet gjuha më e bukur shqipe. Më lejoni ti përshëndes të gjithë musafirët, mirë po nuk ka një kohë me emra, por e kësha vequar në këtë rast Ministrin i punave të jashme të Republikës o Kosovës, mikun, vëllaun, pra zotrin Grau Konjuca, duke i porosit, vëllaj nderuar, Ministrin nderuar, mos i haro këto ftyra, mos i haro këto njërës, edhe pse jetojnë shumë largë të bindjes, por besoni, se këto ka një dashuri e veçantë ndaj vatanit, ndaj vendindjes. Më lejoni që këtu para të gjithëve të premtojmë, ne si pasi islame fetare, po dhe unë si prijes fetar, gjithmonë do të përkrahim, do të ndihmojmë dhe për ne do të jetë krenari dhe knatësi kur kontribuojmë që gjuha shqipe të jetohe, të flitet dhe këtu në këtë vend pra gëzohemi të ndrojmë në gjuhën shqipe. Edhe mirë më lejoni, me vërtet jam krenar me popullin tim dhe jemi bindur se nuk ka gjuhë më të bukur se gjuha shqipe. Jo rasisht, ne në faktoren tonë, në atë objekt i shqiptarve, aty flasim shqip. Jo rasisht, vlezër, ne u munduam
që ditët të para, vitin i kaluar, të ristartohet gjuha shqipe në klasën e xhamis, për shkak se ketë ekimi emanet e priesve fetar gjatë historisë. Interesimi i fëmijëve ka qenë jashtëzakonisht i madh, po tani tutje ka fillu pak të zbehet dhe lusë të gjithë mës, prindrit shqiptar të sjellin fëmijët e tyre, mos ngurojnë sepse me këtë mënyrë ne do të ruajmë identitetin, gjuhën, kombin dhe çka jo tjetër. Po si kur ta shihni të gjithë se sa të lumtur dhe sa të buqeshur janë fëmijët kur të vinë atë orë mësimore, me siguri se çdo prind do ta bëjë të pamundurën që t'i sjellin. Andaj unë jam shumë e lumtur, jam shumë mirënjohëse për të gjithë ata që kontribuan në këtë event shumë të rëndësishëm. Sot pasi që ishim të ftuar të gjithë mësuesët në Nürnberg, në manifestimin e Nürnbergut, ku shkolla shqipe e Nürnbergut kishte për vjetorin të është hapë, kemi pas një kënaqësi shumë, shumë të madhe, jemi ndihë shumë mirë dhe për këtë arsye kisha lutë gjithë prindrit dhe gjithë popullin shqiptar që jetojnë në diasporë, që t'i binë fëmijët në shkollën shqipe, mos të hezistojnë, po të vazhdojnë t'i binë dhe të ndjekin shkollën për arsye se mos të asimilohen fëmijët e tonë, ata janë e ardhmja jonë dhe këta janë ata që do të na përfaqësojnë neve në të ardhmen. Puna me nxës më sjell një kënaqësi shumë të veçantë, cilën e bëjmë me gjithë dëshirë dhe jam shumë e lumtur për ata fëmijë që vijojnë mësimin në shkollën shqipe. Ata kanë kënaqësi të madhe dhe tregojnë interes shumë shumë të madh. Mirë po, i kisha lut prapë edhe një herë, i bëj thirrje të gjithë prindërve t'i binë fëmijët në shkollën shqipe, të mos asimilohen, se kjo gjeneratë që do të vi pas nesh, do të vazhdoj edhe në të ardhmen, dhe të jemi të bashkuar që fëmijët e tonë mos të humbin, se gjenerata e tretë pasaj edhe do të besoj se edhe do të shkatrohet dhe do të humbet. Po, në fillim dua t'i falenderoj të gjithë nxënësit të cilët morën pjesë në këtë program, i cili me të vërtet ka qenë një program i mirë, dhe nxënësit e kanë shfaq performancën e tyre, që edhe këtu në Gjermani flitet gjuha e bukur shqipe, për të cilën këtë punë jemi duke e bërë dhe për këtë punë jemi duke e vazhduar që ta mbrojmë gjuhën e bukur, gjuhën e naimit, gjuhën shqipe. Na jena munduar me dhanë maksimumin me anën profesionale se për këtë mësimdhënës i gjuhës dhe letërsisë shqipe të vitëm 90-ta, dërse tashtë këtu në mërgim, pra po mundohemi që të vazhdojmë traditën me shkollën shqipe dhe kemi një numër të konsiderueshëm të nxënësve, të cilët edhe ju vetë pat se si e bën performancën nxënësit me valle, recitime, me këngë. Dhe unë thënë të drejtën si organizator së bashku me Këshillin e Prindve dhe si nxënës jam i kënaqur. Dhe bëj një apel që të gjithë prindrit, kudo që janë, të dërgojnë fëmijët e tyre në shkollë, sepse me këtë mund të arritim qëllimin dhe të ashtim asimilimin për një kohë. Asimilimin në Kenan e Pragë, por me gjithë ataj nëse vazhdojmë me shkollën shqipe në dhe me nxënësit të cilët e vijojnë në sinë shqipë, ky asimilim do të shtyhet për një kohë të gjatë. Une kisha pas dëshirë në fund të përshëndes edhe dhe të ju bëj një apel edhe medjavë të Republikës e Kosovës, si Radio Televizorit Kosovës, RTK-s, Nistënishit, që të paktën mirë moralet në përkrahin, të paktën një 5 minutës të bojnë një reklam rrëth organizimit të shkolla shqipe në diaspor, sepse edhe ne jemi shqiptar, edhe ne jemi Kosovë. Gjithsesi, shikues të nderuar, kënaqësia më e madhe kur shohim fëmijët se si lexojnë dhe mësojnë gjuhën shqipe këtu në Nürnberg ose në Gyrbet, ndihen jashtëzakonisht mirë dhe të kënaqur, po më së lumtur edhe vetë prindërit. Një nga prindërit është edhe Fatima Domani nga Gostivari, e cila tani do na shpreh kënaqësinë e saj kur pa se fëmijët e vet sa kanë arritur jo vetëm të shkruajnë, të lexojnë, por edhe të këndojnë. Vjen Fatime. Si e ndjeni këtë manifestim? Shumë me emocion normal,
është diçka speciale, më speciale se gjithçka çfarë përjetojmë këtu në gurbet normal në Gjermani, për shkak se fëmijët tan janë, domethënë, tan kohën në një rreth ku nuk ka shumë shqiptar dhe me të vërtetë unë nevojitet diçka e këtill, si shkolla shqipe që ka një sukses jashtëzakonisht të madh. Zemra bëhet mal kur i shikon fëmijët se sa të lumtur janë, të buzqeshur, këndojnë, recitojnë vjersha edhe flasin gjuhën shqipe pastër. Jam shumë vite, domethënë, në Gjermani, por fëmijët e mi, domethënë, kanë filluar shkollën këtu në Gjermani, jam gati një vit vetëm në Nürnberg. Më parë kam jetuar në një pjesë tjetër të Gjermanisë. Edhe rastësisht, domethënë, isha në kërkim të një pune, të një vendi të punës këtu në Nürnberg dhe rastësisht rast në firmën në një firmë që kishin, do mi thonë, komunikim me shkollën shqipe dhe unë shkova rastësisht me kërku punë, pas taj tema e ditë doli që ata kishin komunikim me shkollën shqipe, doli që tema e ditë më interesante se tema e parë, do mi thonë, ishte kënaqësi me i quë fëmijët e mi në shkollën shqipe, edhe obligimet e fëmijëve në shkollën shqipe janë të bukura, jo obligime, me të vërtet janë diçka emocionuese, edhe si dita sot, do me thonë që... Me këmë vale, po, s'ka diskutim ati, me të vërtet, është shumë bukur dhe kënaqësi e madhe, shpresoj që vitin e ardhshëm të kemi edhe më shumë prind, për shkak se shqiptarinë e kina gjithkund. Vetë e ruetja e kultivimi i gjuhës shqipe në mërgat është e shenjtë dhe është e domosdoshme për të gjithë shqiptarë që jetojnë këtu. U kënaqa me vetë faktin se fëmijë shqiptarë ishin duke ndjekur mësimet dhe duke mësuar sa do kudo, se nga vijnë, kush janë dhe të kujt janë dhe ku duhet që ma shumë të këqyrin e të shohin ardhmërinë e vetë pasi të përfundojnë shkollimet dhe të mbarojnë studimet këtu në Gjermani. E di që për të ne është e vështirë, ku na dhe, na menzi përruam për asimilimit, e lereme këta që një dhe të huj dhe përpërvojnë me forësat intelektuale, njërzore, që të këthejnë gjuhën dhe të këthejnë pra unitetin e tyre mbrenda klanit, mbrenda rrethit, mbrenda komunitetit të vetë shqiptarë. O është e vështirë, sigurisht që, o është e vështirë, por me një punë stoike që ishin duhe bërë, kam shpresë se kjo do të arrihet. Në radhë parë do t'ju falenderoj juve, gjithsesi po njashtu edhe kolegë tjerët të cilët ju kanë bashkangjit juve në këtë medium, kaq të rëndësishëm. Është me të vërtetë një punë e madhe që e keni bërë, se pa juve me siguri se e gjithë ky aktivitet dhe gjithë kjo që ka ne këtë kemi organizuar, kemi bërë, nuk do të e kishte këtë manan kaq të madhe sikur se kësaj here. Këto pikrisht shkollën shqipe ne filluam para një viti, ishte i 28 nëntori vitit kaluar atër edhe kur e filluam. Edhe pikrisht ashtu se si e përmenda gjatë manifestimit, ishte domethënë që në objektet e Bashkisë Islame Shqiptare Bashkimi filluam mësimin e gjuhës shqipe, me qenë se ende nuk ishim një klasë të posaçme të ofruar nga Drejtorati i Arsimit qytetit në Nürnbergut. Dhe me kalim kohë edhe kjo rregulluam brenda pak muajve dhe tani është nxënësit vijojnë mësimin në Wiesenschule, pikrisht në qendrën e Nürnbergut. Dhe tani për momentin i kemi dikon rreth 90 nxënës të cilët vijojnë mësimet. Prej tyre si sa herë kemi disa të cilët vijojnë ma me regull, disa nga herë ndoshta qalojnë, i hupin ndoj ora të këtu, por në përgjësi kemi 90 nxënës të cilët me të vërtet thema shtu mënyrë shumë të zelshme vijojnë mësimet. Kemi pas sfida, kemi pas do me thonë shumë takime ndryshme. Gjithë këto që ka e keni parë, do me thonë kjo ka tjetë që janë vetëm një reflektim i gjithë asaj që farë është punuar, dërsa më prapaskenë, derisa është bërë, kjo më besonë më së është punuar shumë. Mbledhje, takime, me trupa diplomatike, me diplomat vendorë, po ashtu edhe nga ata në vend lindja, me përinder të nxënësve, edhe këte prindrit të nxënësve ne kanë mirë pritur shumë, edhe i kanë sjellë fëmijët. Na besojmë se shkollën shqipe do të arrisim edhe më tepër, shpresojmë se edhe degë tjera do t'i hapin dal nga dal me kalim kohë, edhe besoj se jemi në një nisë më të mirë. Shumë e vështirë është gjithsesi mbarvajtja saj se sa fillimi.
është një segment, më thënë, që mendoj se duhet ta theksoni. Kemi të bëjmë me një shkollë shqipe të cilën e finansojnë vetë prindërit, por ama, derisa qëndruam në këtë manifestim e rastin e përvjetorit të kësaj shkolle, morët ca premtime nga qeveria e Kosovës, madje edhe nga ca politikanë gjerman të cilët ishin të pranishëm këto. Ne pikrisht me këta politikante të cilët ishin këtu, sidomos nga Vendlindja, do të kemi tani edhe pak një takim pune, ku do të takohem me te, do të bisedojmë, do të reflektojmë, paraqesim për ato kërkesa tona. Është fakt se qeveria Kosovës deri me tani, do më thënë në simvendësit, ku do qofshë në diaspor, jo vetëm Bavari nuk i financon, për arsye se ashtu si jam informuar, ligjin mbi diasporën me një ozim administrativ ende nuk ka kaluar ashtu si duhet kaloj. Edhe shpresojmë se në këtë legislaturë të kësaj qeverie besoj se kjo do të rregullohet. Shpresojmë. Premtoj, a, ministri i punëve të jashtme, sigurisht, konjukta, po. Nuk do të harruar se premtime kemi pas edhe më parë. Ne për atë do të mbesim, kështu si më thanë, këmbgulës që qëllimet tona të realizojmë, të arrim cakun aty ku dëshirojmë, a gjithë kjo e cila është financuar deri me tani dhe po financohet është nga vetë prindërit. Kemi në anën tjetër po njashtu edhe humanist, donator të cilët faktikisht në çdo aktivitet në o kanë përgjigjur, edhe ata na ndihmojnë që të e mbajmë shkollën. Me një farë mënyre, këshilli prindëve po se po, po mund të them edhe mësuesja, po në thuj se pa pagë. Dhe ndonjë mesazh krejt për fund në adresë sidomos të prindërve të cilët akoma nuk kanë vendosur të sjellin fëmijët në këtë shkollë. Nga se në këtë shkollë takuam neve fëmijë nga më të vegjlit edhe çfarë deri tek ata 17-18 vjet. Është fakt për arsye se vetëm nëse flasim me një numër 90 nxënës të një shkolle, nuk mund të themi domethënë themi ashtu ma kushtimisht me një parametër i cili është më reprezentativ për gjithë shqiptarët e Nënbergut. Ne kemi fëmijë shumë më shumë se sa 90 dhe nuk kemi arritur që të gjithë domethënë ti adresojmë dhe të arrijnë domethënë të fillojnë mësimin këtu. Kemë bërë reklamë, është bërë propagandë, kogjë shumë e madhe për këtë shkollë, por një herit kemi filluar me 90, ka pas edhe më pak nxanës, domethënë gjatë fillimit, por numri ka shkuar vetëm të urritur. I lëste të gjithë prindrit, kudo që janë, në Nënberg, rrethine me gjerë, po edhe të gjithë prindrit, kudo që janë në Bavarinë, që se thuaj se në gjitha pjesë të Bavarisë tani vetëm se janë hapur shkolla Shqipe, leti sjelin nxënësit në shkollat Shqipe, aty do të mësojnë kulturën, do të mësojnë traditën, do të mësojnë prejardhjen e tyre, e gjithsesi edhe gjuhën. Është shumë e rëndësi që fëmijët e tanë mund si gjuhën të cilën do të mësojnë këtu, të mundën me te edhe të komunikojnë vendlinjtë, kur shkemi atje edhe në gjatë pushimeve, kështu me radhë. Nuk do të harruar edhe një gjë. Tham se ne funksionojmë si shkollë, si kurse edhe shkolla tjera nën LAPSH-n. Kjo është lidhja arsimtarëve dhe prindërve shqiptarë në nivel Bavarisë. Dhe kjo LAPSH, do më thonë, kjo umbrell, themi ashtu, kjo në organizacion i lartë, kjo funksionon në koordinim apo bashkëveprim të ngushtë me qeverinë e Kosovës dhe atë të Shqipërisë. Është nxjerr plan programi mësimor për diasporën, për këta nxënës pikërisht që i pa sot, edhe mandej mësuesja jon Lume ka bërë një po nxjerr nga kurrikula e kësaj një program më eksakt për nxënësit e këtyre. Domethënë është bërë shumë në këtë aspekt, edhe është me rëndësi që me të vërtetë të gjithë shqiptarët, kudo që janë, që të e përkrajnë dhe t'i mbështesin kësaj iniciative. Kjo është shumë me rëndësi. I sjellni fëmijët e tuaj të mësojnë gjuhën shqipe. Këtë e lëzgjuam edhe nga profesor Poshart, i cili në bazë, domethënë të hulumtimeve shkencore tregon se fëmijët të cilët flasin dy gjuhë e kanë shumë më lehtë të avancojnë në arsimim, të avancojnë në anë të tjera pedagogjike, po pse jo edhe gjuhën e tretë e mësojnë. Kjo është vetëm një vlerë. Dhe jo gjë më tepër. Faleminderit shumë. Faleminderit edhe për juve. Dhe ju uroj punë të mbarë dhe shumë nxënës e flitë gjua shqipe të shkruhet, madje edhe të këndohet ashtu siç u këndua dhe u recituan shumë poezi në gjuhën shqipe. Faleminderit. Ju jam mirënjohës që keni gjetë kohë, keni pas mundësi të vini këtu të na xhironi. Shpresojmë se takohemi edhe në aktivitete tjera. Ne nuk do ndalemi. Dhe krejt për fund, ne falemdrojmë këshiden e prindërve të shkollës Shqipe në Nynberg që naftuan dhe mundësuan të realizojmë këtë emision, për mes të cilit edhe shikuesit e programit ton patën mundësi të ndjekin se si funksionon kjo shkollë Shqipe, por gjithashtu edhe manifestimin me rastin e 1 vjetorit të shkollës dhe për vjetorit të pavarësisë së Kosovës. Pra, edhe artist që mund të asbali fytyrat, qoftë në teatrë, qoftë në film.
e falenderoj Nikoqinin që më ka ftuar që të jemi pjesë e manifestimit